triumf historik i gjetë anketës. Boksirë shqiptarë ndezi jo vetëm arenën e improvizuar në korekord në Bulqisë, por të gjithë Shqipërinë dhe shqiptarë. Një fitore që për nga mënyra se si erdhi ngjanë më shumë me një mrekulli. Jo se Gjetani nuk ishte i aftë ta thyejë kundërshtarin pasi potenciali i tij tani më njihet prej vitesh. Por një dominim i tillë absolut duhet të ketë befasuar edhe vetë atë. Kur përballë kishte një kundërshtar që nisi si favorit duke qenë se ishte me të drejtë pjesë e gjashtës më të mirë në botë. Në këtë mënyrë djaloshi i rritur në minerat e Bulqisës mbron titullin euroaziatik dhe në 6 ndeshje regjistron fitoren e 6 duke mos humbur asnjëherë që nga momenti që ka zbritur në ring në këtë lloj disipline. Në këtë main event i cili u paraprit edhe nga përballet të tjera, Keta erdhi në kulmin e formës së tij. Gjetani nisi vrullshëm me Kusev që mundohej të përgjigjej forcës së shqiptarit. Muzika nuk ndryshoi as në raundin e dytë, duke qartë motivimin në sytë e boksierit shqiptar, i cili me mbështetjen e padiskutueshme të publikut bulqizak dhe jo vetëm, e detyroi boksierin rus të tërhiqej në mbrojtje. Raundin e tretë erdhi edhe mrekullia e luftëtarit, një goditje e fuqishme me të majtën e përplasi në tapet kundërshtarin, i cili tronditur e pati të vështirë të ringrihej duke i dhënë fund kësaj sfide me nokaut teknik në favor të Gjetan Ketës. Entuziazmi bëhet i pakontrollueshëm në arenë, të gjithë krenar për atë çfarë ky njeri i madh i duroi vendit të tij. Flamuri kuqezi u valvit edhe një herë lart për një titull që i takon të gjithë shqiptarëve.